Rruga që shkon paralel me kurudhën në zonën e Shkozetit lagja 14 është në gjendje të mjerueshme. Përveç se është e pashtruar megjithse në të kalojnë shumë banor, këtu mungon tërësisht infrastruktura e mbledhjes së mbeturinave. Në anë të rrugës ka edhe grumbuj plerash, plerave jushtojnë edhe grumbuj të inerteve të cilat hidhen nga riparimi i banesave dhe ndërtues të ndryshëm. Këtu mungojnë tërësisht koshat e plerave. Këto grumbuj plerash fillojnë që nga ura Shkozet Plepa dhe përfundojnë në kodrat e Rushbullit. Nga këto pamje duket sikur shteti ka harruar se këta banor vërtet jetojnë në periferi, por në fund të fundit janë qytetarët tanë dhe duhet u përgjigjemi për t'u krijuar kushte njëllojësi në lagjet e qytetit. Në këtë zonë ka edhe shumë fëmijë. Në momentet e para që dalin nga shtëpia, kontaktet e para janë me këtë pamje as pak të këndshme. Kjo zonë tashmë është kthyer në një burim infeksionesh për banorët.